Se ti se ti ki me po, nona kur del, baba llomitet të punu, ti thot po, po qëtë po deshka me po? Po deshka unë me siguru jetën dikun. Valla e gjujtën filan policin, ti nuk e kanë gjujtë për qefin, se ai polic ka bo diçka. Edhe ai polic nuk punon sikur që duhet. E për këto femrat e reja, 18-19 vjeçare, që po jetojnë vetë, nuk pi pytin ashtu me thonë prind, po vozitin kerre shumë luks. A mendon që Që, që, luksin, a di kush e bën? Që ai frajeri, që e ka bo qatë kerr, që e ka afru qasaj femnës, e ka bo budallicë, e ka trenu. Shkon kafe, që drogë, që në muzikë, shka si... E qato vinë, qato vinë tani të vrasja, xhelozia në muzikë gjatë natën, kerrin e kosh, qkele e stin, a? Pse nuk ja pret radari shka të bon? Ajo do të me sigur mas pari vetin, kerrin është, po kerrin e ke bo vetë, ata ka bo burri. Burri sot nuk shkon për shtati e gjoni që jetë më të mirë. Sikur ti që e ke trajtu, edhe e trajton. Se kjo nuk taj po shihet i javë, po shihet. Taj bukuria është femrat e bukura në boll, sidomos në Kosovë, femrat e mira, s'ka femrat qia. Po mu po më intereson që që janë prish do gra, plaka, që ka fëmijë. Ka vjehrri, ka burrin, ka rejën. Kqyra boj dheti, pesmeti, del te poshta, del te banka. Kqyr që aty me 20 euro, që aty 30 euro. Që thua gjithë nuk kanë kufi kërkun hiç. Për të edhe për ty kohia, po ajo kur del, Ti pse mos me dalë? Kur dalë, kur del nana, pse mos me dalë unë, ha? Se ti se ti ki me po, nona kur del, baba llomitet të punu, ti thot po, po qëtë po deshka me po? Po deshka unë me siguru jetën dikun. Ma mirë se me siguru jetën me bo një banesë tonë, tani ti me zgjidh, jo i me zgjidh, po ti me zgjidh. Ti me zgjidh, ti me siguru jetën tonë. Sa sigurosh jetën tonë, atëherë, me hangër me pi, banesën tonë e ki, po në punë, gjithë kun po për punu. Jeto, me rënja për qejf e ditën e mirë. Jalla po më duket sot, s'po më duket nesër, nuk shkon ashtu gjës. Për që ata ndodhin rrjet e vrasje se po këqejnë për notit e po mytën e del kerrit përpara. Po ditën të vëmë, provë në Prishtinë, ovë në tonë, o e më të në myli, këto policia nuk punon drejtë. Policia ty të përkrah, apo më rëshe, burrin e shtyp, Valla e gjujtën filan policin, ti nuk e kanë gjujtë për qefin, se ai polic ka bo diçka. Edhe ai polic nuk punon sikur që duhet. Se ai do të me të edhe femrën me unë, hajde të të zojë që aty jenë. Quën po të më herë, më një, dy, tri, dhe një javë ditë. Dhe një dhe ato ti me ndotë jam. Po, po, edhe policia janë pak nuk janë mirë. Po thu që me të njofshëm, po shkojnë ma shumë. Po, vallahi, po këtë me të njofshëm, bën shka dush ti, femra ka për basi, po inë qëtaj. A, zgëtë të më rrimu, pse jo? Unë e shkërë të i pse atje ban me synja ti policit edhe. Ditën e mirë të jetë kërkun hiç, apo më reshe, burrë jetë kërkun hiç, buj s'o fajtor, po del fajtor, po kom fajtor hiç. Apo më reshe, tani valla ndodhi, që kjo ndodhi, se nuk vritet sot polici të trujt tyje, me vra policin të ka vërtë Ata policë bonë civile dolin gjithë në për kafe, në për kafiqa, shohin, bonë civila, e morën një grua, një grua në vete, me del, si inspektor, edhe e këqyrë terinin, kush ka, shka ka, të ka, a e din, se merr vesh, pi që aty shka në qetën, pi që aty shka në qetën, e grua vetë unë gjë që gjë, me ata me për që, për që, për që, për që, për që, e nuk e di që inspektor është, po. tani që më zoni, po, zebra se, si e ti ekspert me ditë se me kojtë të folë. Klarit një të ban për vete, kur ban për vete, në ti, moja, kush e boni olla filone, tani pa e pyshisin drogë, e qisin shka mos. U zunë polici me drogë, u zunë, u zunë. Kryetari, pa një dy dite, kryetari në Francës që ke, që ke të ky dreqi, në Amerika që, tha një letër, një letër, në gjep për të fillë, thonë që në drogë i ka lonë, i ka lonë. Po në mend. Kjo, kjo, kjo është, kjo të, të merë, do, do të skurini televizorin. Unë më konë që të analistat i këna, ishta e kejtë. Qëta analista, që po folin në televizor, unë s'e ngoj deri në natës. O, këta mjeri e nuk o gjëra. A shqiptarët të pjemë sën gjinën se qysh po bëhet dredhia, shka po bëhet dredhia. Një parlament nuk e qenë me votu një femën, po e femën shqiptaro, ajo del aja. Po ku me se mora tha me shku që atë femën? Po shu që me ekipe, femën shqiptare, mu bo kryetare, e parlamentit po do të bëhen. bre. Ajo me e votu, ma është në Kosovë. E pse më se votu ato? Po mirë e bën Albini, veç ato për inati. Edhe unë jam me ta. Me Albinin jo? Po shra zotin, po pse e femën bërë, po pse mos më anasoj? Ajo e drejtë është. Ajo po kështu mi gjyku që ta që po bëjnë të drejtësinë që që gjykot që se vërsane. Që tu punë o gjithë Hoxhë, faleminderit shumë. Faleminderit për intervistën që na jape. Veç inshallah për të mirë hoxhës me men shka të bëjsh, punoni se pa punë s'ka. Faleminderit shumë. Ditën e mirë.